A besat din demon, dhe këto? Jo. Dhe më thonë, nësi s'besat demon... Se shpesher njerëzit kure humbin arsyen, ndëgjojnë, kanë halucinacione, ndëgjojnë që dikush ju flet. Ata në fakt, kur kanë halucinacione vizive, ata shohin. Unë kom pas pacientit që di tërkohën, në basi o shqecu me terapi, se mum ka pasi një gjarpën të madhë i cili paraqet kërsim për te. Dhe zakonisht personat kur kanë halucinacione tila, nuk sulmojnë për me dëmtu dikon, por dëshirojnë me mbrojt vetën. Edhe ty qojnë se një kërsnusi të jure. Po qështë. Edhe tashtë, s'po besoj se në herë ko mujtë mu shëndru në demon ose në shpirtë edhe mu këthy prapsa mija. Po mënyrën që është ajmë ka perceptu, është përshkak se të psikozat, ata largohën prej realitetit. Edhe fenomenet e njëta që na i shohë, aje percepton në ndryshë. Se ti më shesi sa mion, por pacienti nuk më ka pa si sa mion, ka perceptu ndryshe, përshka kësa ndryshe e percepton realiteti. Edhe shpesher kur kem shqecime, të të ka hidi shka mranda meje, përshka kësa fillon me undi ndryshe, edhe aj e percepton ato se ka dikush tjetër mranda ti që nuk e lena të qetë. Pa ke pas